Princesha Diane kishte flok të të mërshëm. Fotografi bën deklaratën e papritur trondit palatin mbretëror. Fotografi njohur ndërkombëtarisht. David Bailey ndan përvoja mendime dhe kujtime nga bashkëpunimi i tij me princeshën e ndjer Diane. Duke folur për The Telegraph, për karrierën e tij të madhe, fotografi 84 vjeçar ndau ndër të tjera disa sekrete nga koha kur fotografonte princeshën Diane dhe mbretëreshën Elizabeth të dy në të kaluarën. Sipas tij, atëherë princesha Walesit, e cila vdiq në vitin 1997 në aksidentin e famshëm të të mërshëm me makinë në Paris, kishte flok të mjerueshëm, ndërsa mbretëresha kishte flok të bukur. Madje i kujtoi një moment specifik gjatë sezionit fotografik të Dianës në vitin 1988, kur flokët e saj ishin të forta si një parukë plastike, për shkak të një mbidoze me lak flokësh që i përdorte për të qëndruar floku i palëvizshëm.